Sa lopë i ki gjithsej? 10, me vjeta 13. Çmimi i një lope? 2700, 3000. A të ndihmon dikush? Gruja, veç gruja shoqja. Lumi aj që me nën me bo një firme me punu, se me dollë mur sjell rrugëve e me bo maskarallak hone me vjell. 20.000 me të mishit kur i shisëm, dalin. Se mu më kanë duo, mi kanë vjell 5 krerë lopë, Kanë edhe ndihmu kur s'ka lajmru as polic me thonë që ky edhe e din jam i sigurt, po bashkëpunojnë me ta. Si Po kanë qenë. kondomi që ta kanë bo. Mendoj që rreth 15.000 euro me orë puna mi ra babës sakit që shpenin në televizion, me orë puna mi lo prind, ma za ma keq kuku për ta, kishë marrë njëni me që babën, me hup me i ven kërë që në aty e në orët, babë që të o Allah ile o bje, mos e që të kum lo babën tem, edhe kthehet ai bje nërmen. Ja, s'po bajka. Po këtu s'janë të bo men se janë huq, me tanat e mirat i kanë, kur ma mirë sa konë, me ha, me pi, me vesh, me fjetje, me... Unë nuk di qysh me tanat, çdo një shtëpi ka dy kerre, një kerr. Tanat e mirat po janë që peshë ria, nuk dën. Përshëndetje miq të dashur, jemi në fshatin Bllacë, në komunën e Suharekës. Kemi ardhur me vizitu Xhevat Cukën, i cili ka me na tregu më shumë rreth fermës tij dhe për punën që e bën, dhe sa po mundet m'ja dal. Për më shumë, ndiqni storjen e vazhdim. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. A po na tregon pak për punën që e bën? Na në fshat me mëngjes çohemi herët në 6, ja fillojmë punës me pastrimin e shtallës. Pas pastrimit ju qesëm me hangër, i mjelëm te në 12 ora i lojmë, në 12 i lëshoj pak, kum fillu që një 3 ditë me lëshu. Po. Edhe që shto jeta. Tash e Mbromje bën si prap, koha. i mjelëm, kanë 5 ora te në 6, qështu. Sa po mundesh m'ja dal me u kujdes për to? Po i mirë, mujmë, nuk janë shumë. Mirë, nuk o keq. A të ndihmon dikush? Shoqja, gruja, Veç shoqja. veç gruja shoqja. Sa lopë i ki gjithsej? 10 janë, me vjeta 13. A menon me hap firmën ma shumë? Për menim tem jo, valla s'muj, se tash po shkoj gradualisht pi pleqnije, se hala plak nuk muj me thonë vetës, veç që ashtu jemi të shku gati. Sa është një çmimi i një lope? Pa i silët që ashtu 2700, 3000, që ashtu. A menon që është çmimi arsyeshëm? Po nuk muj me vlerësu unë, ai tregi e vlerëson që ashtu, ka mundësi më konë. Çfarë mendimi ki për rinin që nuk po dojnë më mu marrë me blegtori, bujqësi, Po i s'pi punojnë tokat? Çdo herë na flasëm si ma të vjetër që nuk e kanë mirë, nuk o mirë, pa këtu nuk o jetë. Jo une, po kërkush se si të hiqen, së kër përdhien që pe pojnë bisedë pinin që do shtete tjera, pini mes ekranit televiziv, është mirë me pas dhi sa ma shumë. Sa ma të shnetshëm për gjin janë. Edhe pa gjon ty me nuk ban, pa lup, mendoj që nuk ban. A menon me marrë edhe dhite tash? Ja. Po, e mora si shembull se ja janë me qëtu edhe naj vjetë, edhe një 5 vjetë, se ma shumë s'ma merr me që muj. Do me thonë nuk mundesh ma shumë. Ja. A menon me marrë naj punëtor ose dikush i familjes tone me të ndihmu me u kujdes për to? As nuk vjen shprehja, nuk do kërkush. Pse? Kam vojta, kam djalë, po në shkolla, në fakultete, kanë shku të gjoja ju. Pse nuk dojnë mu merë? Nuk e di, ata din ma mirë, ta shtrit, po hojnë na pe di ma mirë, po mujnë me gjithë, kanë me hongër me pi, edhe nuk dojnë. Çfarë mendimi ki për këta që po dalin me në Gjermani, në Zvicër, rinia dhe nuk po dojnë as m'jau përmen më mu marrë me këto punë? Po i dikush u nevoja me dalë, se krejt s'mujmë këtu, s'ka kapacitet, as ka fabrika, as ka shmernu. E disa olla për kapuqma, për që thujnë një fjalë popullore, shkujnë veç për haliti që dujnë me dalë me thuj qafën. A menon që janë paga 3.000 euro, 5.000 euro që shpo thojnë atje? Po atë mi kallzu, i kallzojnë, po mas mramis që jesin për të shpia as 1000, as 700. Menimi jam, unë im konë pak në Gjermani, E di qysh, dishka se bash kaj nuk e di, po bash qysh po e thujnë këtu tash, unë nuk jam i pajtimit që ka pare që ashtu shumë, po dikush e ka fatin, e gjon vetin me lloj-lloj firma, zanate, ka mundësia, ja. Ty a t'ka najherë mundësia me dal jashtë vendit? Me shku me punu në Gjermani, me, me hek llapë, me thonë s'po du mo merr mo me këtu, me shku atje. Ja, unë në 2000 jam kthy mas lufte këtu dhe mo kurrë s'më ka shku menja, as me shku, as nuk më shku menja, veç për shëtitje jam konë në Itali e dal, kam qef me vizitu, a kështu për me jetu, ja. Qysh t'u ka dok atje kur je shku me vizitu? A e ki dikën atje? I kam vllaznit e nipa, kam motrën në Sloveni, e kam në gurbet, po Mu nuk më pëlqe atje. Këtu kur jam marrë gjithë, kom marrë frymë ma shlirë. I thujmë që atje Livadh Gotë një farë pjese, kur jam dolë ndryshe, atje kur shkojsha me punu, e nisha vetin gjithë, të që si mbyllt, s'mujsha m'u shliru me. Nëse djali yt tenton me dal jashtë vendit me punu, a e ndal, a i thu jo mos shko se këtu e, e hapëm një firmë të madhe, punojmë këtu. Jo, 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 shumë duket gabim m'u përzie me pengu. Një herë kam drejt me bo bisedë, mi thonë që nuk u fort mirë se jam konë, po dënë me dalë, të këtë rruga morë. S'kem shango qysh dhe qysh e ka shkru Zoti, po ju njerë s'ka thonë njerë. Është të punu, pe gjon vetin edhe djali, mirë. A ki qef që për shembull djali me trashëgu me me u marrë me firmën pra? Unë i kisha pos qef, se di që i bjen mirë, po ai thet ju. E sa është e, një kilogram djath e lopës? Unë nuk e shes djath. Nuk shes. Jo, vetëm qumsht shes. Sa është litra e qumshtit? E kështu në pikë ku e qesëm 45 cent na pagujnë. A menon që është pak? Është pak, se janë hypë, senet janë ngritë shumë, po shka po di shka bëhet, a ka mundësi. A po të ndihmon komuna diçka? Komuna na ka ndihmu her pas here me të shoqatat humanitare, një sere më kanë dhonë, një kultivator, një herë më kanë ndihmu edhe në shtallë pak diçka. Nuk o që, tanat janë, tanat mirat, pi komune, pi shtetit, edhe një grant ministrisë e kom fitu, gjashtë krerë lopë. Për shtallë? Për shtallë. Do me thonë? Ja, ja, për gjonë, shtatë, gjashtë lopë i kom marrë. M'i kanë dhonë. Edhe solarët, një llatkofriz, tri maqina të mjeljes, grant ministrie 25.000 euro. A të kanë kry punë qito që t'i ka dhonë komuna, sa të kanë ndihmu ty? Unë jau di për nder i falenderoj. Sa fiton brenda mujit prej tyne? Po për qëtasht kam katra tu mjel, i marr 800 euro, 900. A mundesh me dalë me qit pagë që e merr? Po lloj ju, po merr edhe djali punon pak, se na veç me gru dolin boll, po tani familje, mirë, po bo mi dare për ma. Brenda vitit sa është shifra që ti kur e pjeston del brenda vitit, fund vitit? Mendoj që rreth 15.000 euro, 20.000 me të mishit kur i shesëm. Po. Dalin. A ka hiç firma këtu në fshatin e juve në Bllacë? Valla janë ja 3 a 4 janë. E, që edhe një kujshi edhe i ka dhe lopë, që të për të sukat jem 200 shpi 2 vetë, qa e dhënë? Do me thonë krejt fshati veç 2 vetë? Jo fshati lagja Suka, se fshati Bllacë në këgja fshati madh, ka mundësi më konë edhe 10-15 firma, që kanë gjanë, po pak vallaj. A e kanë lëshu banorët fshatin, sa është fshati banushëm? Vallaj, kanë lëshu, kanë dalë shumë të në onë dolin, po edhe jashtë kanë shku, për banorë që ta ka pak ma merr menja, se krejt jashtë kanë dalë, shumica. A ja kishe sugjeru edhe t'rive me u marrë me firmë, me punu, mos me lëshu vendin e po, vetë? Po, lumi aj që me nën me bo një firme me punu, se me dalë m'u sjellë rrugëve e me bo maskarallak me vjedhë. Se shumica janë tu shku ish tu bo hajnia. Kjo nuk në rregull, edhe shteti nuk i lajmëron, edhe kur i zë, nuk i... A menon që rinia ka ndryshu pak? Në çfarë... E, ka puna... Po dalin ma shumë, a është ma mirë që ardhë koha me dalë ma shumë, a u konë ma mirë atëherë? Ja, ma mirë tash me atëherë, atëherë s'ka pos në atë kohën kur jemi konë, na jemi konë ma të latë, ma të vërfën. Se po thu që shteti nuk po i... Po menimi jem osht... Problemet që po i bojnë. Menimi jem osht se mu më kanë duhe, m'i kanë vjedhë 5 krerë lopë. Kur t'i kanë vjedhë? Para ja 4 vjete. A të kanë Edhe kurrë s'a lajmru, as polic me thonë që që ky edhe e din jam i sigurt. Po bashkëpunojnë me ta. A, a e Jo krejt, po ai kryesori i policisë është që i njofton edhe ne, se s'ka shumë kamera ko kamba, s'kanë mujtë me gjetë. Po nuk kanë dasht, as nuk janë të dasht. Mu ndihmën që ma kanë bo për që grant që kom marrë, i ndi për nërë, falënderës. Po shumë kem që levdojnë policien, po a nuk guxojnë, a nuk i lejojnë, veç unë e di që ka mundësi, ka pas mundësi mi gjetë, kush e ka bo. A ke dyshu të naj kush që e ka bo edhe... Qëre, dyshimet, kur po të hupke seni, po bajke, po shkojke dyshimi, po me thonë për kërkan nuk më thonë. Se s'kam nevoj se ata din, ata vish ka bojnë, shkojnë i thojnë ati të tip, edhe të vjen kërcënohet e diçka kështu, po ata din ma mirë ata policë, që se kamerë ka posë, që që atje në kryq, ata që aty kamionë e kanë posë të një marë. Thonë as nuk kanë hulumtu dhe më marrë me Jo, jo, ata kanë shku, kanë kqyrë dikun, po kanë mujtë me ditë edhe din, jam i sigurt, po nuk kanë, se ata i kanë preja, i kanë shita. A ju kanë jep qasje edhe juve për me i po kamerat? Jo. A i këtë lyp me po? Jo, mërë çfarë po s'më kanë thonë qasje, jo, s'ka punu, jo, s'po punën, jo, i kanë thonë, njëni më tha mas 3 ditën i ka të në orë atje. Tha mas 3 ditën jam në zonë, qaj të ure. Po. Kur shkua mas 3 ditën, ja, ja, hic, po, hik, a s'më folke, pse këtu janë të lidhë. Pse po thu që s'ka fol? Pse s'ka dorë, se s'ka guxu, janë njoftu pi policisë që s'ban me jalon, s'ban me ditë. Kurgjë tjetër ai, s'ka pas, veç ato ato. Policia po mendon që s'e kanë leju me të donë qasje ty për me i po kamera. Po, po, haptas ato, dhe me atë policin dy janë konë, jam gjene u ballafaqu me thonë që ju keni mujtë kamerat më thonë, po ju. Si kanë qyrë. Kondomi që ta kanë bo? A konë që ashtu rreth 10.000 euro gati, 9.000 diçka atëherë në atë kohë. Se tash ka 3.000 euro, po mujnë ato lopë, se në më të mira se këtu. Vëlla. Tash në pranverë janë pak ma të plota, ma zaj, po mirë janë. So je ti i kënaqur me subvencionet, me qeverinë apo Qëre, unë e thash i falenderoj që më kanë ndihmu për këtu, po e ka mundësi ma shumë. Se kërë që kanë po dë për viti, do që janë po milionera, e që i kanë lonë të shokët vetë, më fure, pa shpije, pa... Edhe jam shumë Në qyshi mërzitun kur një, ja pa ai ka dol pi kullësekit, ai po piraki po ani, po ti qoja ti kanë mbikëqyre familjen e tina, sa i ka luftu për këtë vend. Po nuk ka të na... Do me thonë, ata që kanë luftu për lirim familjarët e tyne s'pe gëzojnë sa duhet. Jo, mërë çfarë të kërkon. Jo, në fshat kam vëllam ka orë keq kur i kom po të mledh koqa. Ai kryesori që ja kun, ja, ja, s'ka. Po, inshallah bëhet mirë. So je i kënaqur me qeverinë aktuale që tash? Te që tu jam kon i kënaqur, e që tash se di diçka do më mdol pi hujt, në qoftë se nuk e zgjedhin presidente Vjosën, shansë Albin Kurti veç ka me ra kryengulë në gjiri, ka me hup me ka krejt. Pse? Pse pis, po kallëzon këtu. Kjo e ka ma shumë ti është ma aktive, ma për menim temin. Nuk di ma e meqme, ka pasur Rugova dhe ka ndoshta, po ka punu. Po xhelozia e jonë, e inatizmi jonë i keq, po ndikon kudo, edhe po jesë mrapa. Sëkër. Do me thonë ti nëse nuk fiton Vjosa Osmani nuk ki me votu mo qeverinë e Kurtit. Çfarë më, ja bëj. Edhe kërkur s'kan me votu, ka me hup. Pse s'je i knaqun me që qeveri që tash që është? Po, unë që tash që pe bujnë që të dredhin që pja bujnë njerit ma të mirë, po dojnë me jek. Veç inatisht, që aty mund. A je ma shumë i knaqun me që qeverinë tash, ato e që u konë e Hashim Thaçit? Ja, me ato jam prish bëti. Pse? Unë a tregova, shokët e tyne po desin, po foren. E ata miliona ka mos, unë nuk moj mu pajtu me ta. Se kërë t'i kisha po një katunor tem që ka luftu, ka kontribu. E mos me po fëmijën të mblidh kohë që atina, isha ma, bravo, isha kun me ta. Veç ata i lanë, e na lanë edhe neve, i kanë shtru dhe rrugë. Krejt zih nuk thamë që jo. Po, edhe sa do t'ju, do fabrika i kanë hikë, kanë konë, kanë, unë për veti nuk pëlqen. Do me thonë ti nuk i kide, nuk ja, ja. i ke votu ma ata. Ja. Po tash nëse lirohen prej Hagës edhe vinë, kandidojnë prapa, a i kishe votu? Jo. Jo. S'i kisha votu. Qef kam mu liru, nuk kam qef mu dënu. Po, mi votu jo. Se qysh i kanë lo ata, i lojnë apet, gryksa, veç për veti. Në bona nuk shkon e. Cili shkon menimi yt për rininë e Kosovës, me mos me lëshu vendin tonë, me punu sa ma shumë, një mesazh për fund prej teje? Unë kisha pos ymyt shpresë te që kjo Vjosa, që kish mujt me bo, po bash ta dy janë kun shtyllë, po prej herë gjithë pe tradhton një një shumë të nazi, ishka unë kjo, se unë kësoj kisha besu që është për vend. Se që aty. Por tjerë ju. Rinisë, çka i kishe thonë që tash? Rinisë i kisha thonë, sa të muni mësoni, kryni shkollë, merrni dituri, po nuk shko në shkollë, kapju punës. Mos shko rrugëve të këqija, Se hecin shpejt vjet. A po mendon që tash rinia kanë marrë pak rrugën e keqe? Po një 50% e 60 po. Edhe pse, ku është arsyeja, problemi? Arsyeja tepër, tepër demokraci nuk e do kë populli unë. Do me thonë liria e tepërt. E tepër e teprume. Nuk ja prish, ai tani s'di as ku a kufini, ku mund. Se hala kem nuk, kem ata Gjermani e Slloveni ka i thmi, këtu ka hala dikun 3-4. Nuk mund mi mi ja plotësu dëshirat. A mendon që liria e tepërt po sjell shumë probleme në ditët e sotme? Njona prej tyne është edhe ndarja, divorcet. Edhe kjo është që aty e rrugë se dy kanë thonë nuk bojnë, se kër dy kerre përballë me shku, me shku një anej, nuk banë. E ata më kunë barabart, Nuk, o, Perënia nuk i ka lënë. Na Perënia Zoti apo natyra vet, mendimi jem nuk ka se çdo kun moshli ka forcën ja ka dhënë. Nuk po tham veç në gjin, po edhe në tjera me marrë me këqyrë, prini pari, në luftë e çdo kun. Këtu po mënohen femnat, vojzat e granimi më konë barabar, nuk lësho pe, i ka ardhë. Pse menon që s'duhet me konë drejtat e barabarta? Qëre, drejtat. Unë po tham, jo mu koqit po unë atarë së këta dy. Vjosa edhe po, Albin. Duhet me lëshu pemë, mendoj që duhet, po nuk po lëshujnë edhe për që ta po vinë të divorce. Se pja ti pak fajin vajzave? Jo, veç vajzave. Gjitha, këtu po vinë edhe si para nuk mujnë me me gjithë një gjuhë t'përbashkët nuk mund më sjell moshli, nuk mund femna ma qëllo ma dishme a diçka, edhe pe mund po jesë se përpora nuk i kanë dhonë përparësi fort. Edhe ta një i meqëm e ka komandu një shpi 50 anëtor, po e kanë ngu qatë meqmin. Nuk o që janë konë budoll ata, po ma mirë ju ka ro që e kanë ngu, se ka çdo kun gabime. A u konë ma mirë atëherë që e kanë ngu vish një anëtar të familjes, a tash? Qëre, atëherë që e kanë ngu një anëtar familje, nuk janë bo qështu hajnia, nuk ka bo lëshime, divorce që pi thënë ju, nuk ka bo me dalë me pi drogë, e ka pas në kontrol që e kanë ngu, kanë, ai diktator nuk po do kërkush, po edhe me liru qështu me bo që kam bës, me ardh puna mi ra babës sakit që pe nin televizion, me ardh puna mi lo prind. E çfarë mendimi ki për këta që po i lojnë prind dhe po dalin jashtë vendit, po dalin me jetu në qytet? Ma za ma keq. Ma za ma keq kuku për ta. Si që ja ban babës vetë, kanë mja bo dhe atina, se e kallëzoj një farë mesel një farë ene, kish marrë njoni me qu babën, me hup me i ven kur e qënë aty e nërëzët babë që të o Allah ile o bjerë, mos e që të kum lo babën tem. Edhe kthehet ai bjen nër men, ja s'po bajka. Po këtu s'janë të bo men se janë huq, me tanat e mirat janë. Kur ma mirë sa konë, me ha, me pi, me vesh, me fjetje, me... Unë nuk di qysh me tanat, çdo një shpi ka dy kerre, një kerr. Me tëna të mirat po janë që u peshë rinia, nuk dënë. Kurse do babën e vet, nonën e vet, nuk di ku, ku ka me shku ai përpara, ku ka mu konë. E aty unë nuk jam me ta që shkujnë ashtu nuk ban. Duhet mu sjell mirë me çdo konin. Jo vetëm me prind, po edhe me një të më shumë. Kim raste tash, nuk e lëshojnë të rijtë venin në autobus, por nuk të flet në ua asnjë me thonë mirë dita e lu. Hec, pi lagjes të mësuka te ndul, asnjë nxënës nuk thet mirë dita. Pse ka humbë respekti që ka shumë? Liria e mos edukimi i nonës e babës i prindve. S'ja ja vish mësusa. Se s'mon, e kë për 7 vjeç, duhet pak me eduku, po prind janë hik. Pse prind nuk po edukojnë? Pse nuk po komunikojnë me fëmi, po, po dolin telefona, po dolin shëtitje, marrë, nuk, nuk komunikojnë, nuk i thet mo kështu, mo ashtu. E çfarë mendimi ki për këtë emisionin që është Big Brother, apo jepin shembull të keq? Për mendim tem i keq, i keq, së kërë dhe seriali që i qiqin prishje familjare. Ta qysh po shujnë, besa rrinë, që u të natën, ta që ka me shku në punë, të i këshyë, nuk unë rrejtë. Do me thonë edhe aty po ndikohen. Qysh jo, ka edhe aty. Gjithat ka pak, bo taman. Çfarë këshille ja kishe jep rinisë?